vazhdoni të jeni me pazit në tribun, pra Agjencia e Statistikave të Kosovës ka publikuar të dhëna lidhur me rjedhat e eksportit dhe importit për muajin dhjetor 2016. Kam tëftuar zotri Ismail Sahiti, shefi divizionit për statistikat ekonomike në Agjencionin e Statistikave të Kosovës. Përshëndetje, mirë se ardhët. Përshëndetje, mirë se gjej. Jemi mirë se ardhur, kur flasim për ekonominë, po vazhdojmë të mbetemi si vendi, pothuajse më shumë problematika sa i përket kësaj çështje. A mund të na tregoni për të gjeturat e raportit që keni publikuar për dhjetor të vitit 2016? Kjo është një raport i rregullt që ne e publikojmë çdo muaj me të dhënat statistikore të cilat merren burimi kryesor dhe i vetëm faktikisht për statistikat e tregtisë jashtme. Gjithsesi eksportin dhe importin janë doganat e Kosovës. Dhe ky është një publikim i radhës i cili publikohet çdo muaj dhe faktikisht rreth 30 ditë pas muajit raportues, do të thonë për muajin dhjetor është publikuar në fund të muajit janar të çdo publikim mujor del një muaj pas muajit raportues që merren të dhënat nga shërbimi doganor. Ky është një afat mjaft optimal, të pas parasysh se afati i publikimit mujor si pas rekomandimeve të Eurostatit është 25 ditë pas periodës referuese, ndërsa ne kemi arrit me shkurtue këtë afat duke pas parasysh, duke marrë parasysh, do më thonë, marveshtit që i kemi bo me doganën, që i marrim dhanat pak maherë dhe jemi në gjendje me Me publikum. Na tregot cilat janë të gjeturat, a kemi ngritje rëmje, ku po qëndrojmë më mirë dhe më keq nga muajt apo dhe vitet e kaluara? Nëse këto të dhënat muajit dhjetor i krahasojmë me periudhën e njëjtë të vitit e kaluar, atëherë shihet se kemi një rritje si të eksporti, ashtu edhe të importi. Të eksporti kemi një rritje prej 4%, ndërsa të importi një rritje prej 7%, mirë po, gjithnjë që është brengose për të gjitha dhënat e tregtisë jashtme dhe edhe për këtë muajin dhjetor, do më thonë, eksporti e mbulon importin vetëm me 9%, që do thotë është një bilans tregtar që vazhdon të jetë negativ, mjaft i lartë. Na trego çfarë, nëse jeni hyrë në detaje, se çfarë eksportojmë, se të gjithë kur jemi tek importi dimë që shumicën e mallrave kemi të importuara, por tek eksporti ndoshta jo të gjithë e dimë për cilat jemi më mirë. Ne faktikisht edhe këtë publikim si të gjithë tjerë bëjmë një farë ndarje se sa importojmë si pas bejes, për shumë nga vendet e bejes, nga vendet e ceftas dhe nga vendet e tjera. Sa importojmë, sa eksportojmë edhe kryesisht qëfar produktesh eksportojmë dhe importojmë nga këto vende. Nëse shqyqojmë pak ma në detal në vendet e bashkimit evropian, vendet e bashkimit evropian marrin pjesë me 21% të gjithë eksportit Kosovës, si vendet e ceftas rrëth 29% dhe vendet tjera me 30% në eksport. Nërsa saj përket importit, vendet e bejes marrin pjesë me 25%, cefta 26% dhe vendet të gjitha vendet tjera rrëth 29%. Produktet që kryesisht eksportohen dhe importohen që janë pak ma dominante, në mund saj përket eksportit, kryesisht dhe mjerisht mund themi edhe në tutje në vend të parë që në qëndrojnë të mbeturinat e hekurit, pastaj rryma, cementi, material ndërtimor, diçka. Kove të fundit vret edhe një dukuri e produkteve të aluminit, të cilat kryesisht eksportohen në Kazakstan dhe kjo ka bërë që Kazakstani faktikisht të rënditet e katërta faktisht prej vendeve në rënditjen e vendeve më të rëndësishme të eksportit dhe së bashku me Shqipërinë, Serbinë dhe Maqedoninë përbëjnë rreth 60% të eksportit të gjithë Kosovës, pjesa tjetër do të thonë gjitha vendet tjera. Sa i përket importit, kjo është diçka normale, do të thonë që nuk ka ndonjë ndryshim. A vazhdon të jetë Serbia, Maqedonia? Serbia me 14%, Gjermania me 13%, Turqia me po ashtu 10% dhe Kina me 9%.
që të gjitha këto përbëjnë rrëth 50% e importit të gjithë Kosovës që importojnë për këtyre dhe. Produktet cilat? Produktet kryesore që importojnë prej Serbis, për shamull, kemi kryesisht pijet alkoholike, material ndërtimor. Nga Gjermania, për shamull, kemi kryesisht automjetet dhe duhani, rënditen shumë lartë. Nga Turqia tekstil, ndërsa nga Kina pajisjet elektrike e kështu ngjashme. Po, do të thënë nga vitet e kaluara janë pothuajse ngjashëm, kemi lëvizur pak aty këtu apo artikujt pothuajse nuk lëvizin, produktet janë të ngjashme pavarësisht siç është muaj ashtu është edhe i tër viti. Krahasuar me vitin 2015 ne kemi faktikisht një rënje të eksportit. Në këtë muaj ka qenë rreth në vitin 2016 ka qenë rreth 310 milion eksportet, ndërsa në vitin e kaluar kanë qenë 325 milion. Sa i përket importeve kemi një situatë të kundërt. Domthonë kemi pak rritje të importit, në këtë vit kemi rreth 2 miliard e 800 milion importe, ndërsa vitin e kaluar kemi pas rreth 2 miliard e 600 milion importe. Produktet, artikujt janë përafërsisht aty të njëjtë dhe renditja e vendeve, po ashtu edhe në aspektin mujor, po edhe në konvestrimin vjetor nuk ndryshon. Po, nërsa në tregun ndërkombëtar, a kemi rritje sa i përket eksportit, apo mbetet ashtu si çka qenë? Faktikisht edhe në vendet tjera, dhe më thonë, përveç këtyre që i përmendëm, është lëvizje përafërsisht e njëjtë, unë si që cekë edhe maheret. Po. Renditja është ajo vendet e BE-s, CEFTA-s dhe vendet tjera. Sa i përket vendeve tjera, ndoshta vlen të ceket se Kina e nxen vendin e parë në eksportet e Kosovës me rreth 17% dhe Zvicra me rreth 5%, ndërsa në konvertimin e importit që është rreth 29% të gjithë vendeve tjera përveç CEFTA-s dhe BE-s. Turqia merr pjesë me 11% dhe po ashtu Kina me rreth 9%. Po. Jemi në fund të bisedës, kujt do të hyjë në punë këto statistika dhe pse është i rëndësishëm do thotë të kemi të paktën një pasqyrë sa i përket importit dhe eksportit. Në Agjencionin e Statistikave të Kosovës ndër shërbimet më të kërkuara mund të them lirisht se janë këto të dhëna të tregtisë jashtme. Ndërsa shfrytëzuesit tonë kryesor janë Ministria e Tregtisë, Industrisë, Ministria e Bujqësisë e Financave, pothuajse të gjitha ministritë, por këto janë tri kryesorët që mund të ceki Banka Qendrore e Kosovës, të gjitha në raporte mujore jemi të obliguar të raportojmë, domethënë. Po, dhe dua leconi punën me siguri për të shpyer me këto. Kërkojnë të dhëna specifike. Ndoshta për fond kisha me cek disa procedura statistikore të cilat shfrytëzuesit tonë shpesh janë të interesuar të dinë pak më shumë se dhënat doganore në dogan mbledhen sipas procedurave doganore, ndërsa ne i publikojmë sipas procedurave statistikore të cilat janë të parapamë nga Eurostati për të gjitha vendet njësoj. Sipas tyre procedurave të dhënat ndahen në eksporte normale, eksporte pas përpunimit të brendshëm, eksporte për përpunim të jashtëm dhe eksporte që nuk regjistrohen në dogana. Dhe këto titull i vlen edhe po importe dhe unë, ndoshta isha nal për me sqaruar pak se eksportet për pas përpunimit të brendshëm, mund të këshëm cek këtë rastin që përmendëm më herët për Kazakhstan, për shambull importohen shufra, ato panelet e aluminit, prodohen dyre dritare dhe eksportohen, dhe mund kjo është një faktisht një eksport pas përpunimit të brendshëm. Po. Të dhëna për këtë muaj s'kemi, dhe po thuj se asë njerë s'kemi, po janë të dhënat që duhet mbahet si evidencë produktet të cilat nuk kalojnë në përpikën kufitare. Kështu shumë shfrytëzues mendojnë se ne statistika mbledh të dhënat të cilat nuk regjistrohen dogana, këtu nuk është fjala për këto të dhëna, fjala është për të dhëna të cilat janë artikuj specifik, si që është rryma që nuk kalon për pikën doganore, apo janë vendet të cilat kanë import dhe eksport të gazit, për shembull, për mes tubacioneve të ndryshme, edhe këtu të dhëna duhet të regjistrohen dhe ne duhet të përmbahemi standardeve, edhe pse për momentin nuk kemi të dhëna të tilla,
ne do t'i publikojmë edhe të dhënat e mbledhura në këtë formë. Po, dhe ju po arrini në koroale të publikani të mbledhën e vetë i përponani? Kemi arritë, do më thonë, faktikisht, sa i përket publikime mujore, ne e kemi afatin cilin vetë e kemi përcaktue rrëth një muaj pas periodës referuse, dhe me përfundimin e vitit si që është e kemi rastin tani, ne në muajnë mars edhe njëheri marim të gjitha të dhënat nga dogana për vitin, komplet për vitin 2016, dhe këtë e bëjmë për shkak se gjatë vitit, brenda periodës mujore, ka raste që bizneset bojnë do një ankes, apo dogonat e bojnë do një vlerësim, dhe të gjitha procedurat nuk kanë përfundue brenda muajt, kur ne i marim dhënat. Për këtë arsye, ne i marim të gjitha këto të dhënat edhe njëherë për 12 muaj, që i marim në mars. Që t'jenë sa më të sakta, me sigurim. Që t'jenë më të sakta, sepse këto të dhënat mujore ne i quim të dhënat preliminare, ndërsa të dhënat definitive i publikojmë në maj të se cilit vetë për vitin para prak. Mirë. Të falenderoj shumë edhe njerë që ishe pjesë i ona, ne do të vazhdojmë bashkëpunimin dhe tutje ju dëshiroj punë të mbarë. Falenderoj, ju falenderoj edhe ju. Jemi së ardhur, së erë.